Racë e veçantë. Po, kjo është që dashi për shembull, ku është hin Iran, Kosovë, se Evropë, s'ka të dushka, këto nuk mundesh me gjetë. Për shembull, unë që nuk merrna vesh, çka është ma i veçantë se të tjerët? Është një racë që kjo është shumë e fortë, edhe krejt Si quhet raca? Verë, kjo racë zviglush edhe zhutë thirret, racë e moçme. Po kjo shumë ka, që edhe qeti kam racë e moçme, këta janë qenë, s'mahet man, çfarë racë janë, këta janë racë me vite, me los thirret, në atë mendimin tam i maj shart pash, se dikush i komenton kështu, dikush i komenton ashtu, që që në delme, delme është i 100 kila në delme, këshyre. Për shta kjo është e veçantë. Është Po një sa racë. është problem i mirë mbajt, do më thonë... Nuk ka problem se shumë racë e lehtë. Shumë kanë shumë, mish kanë, edhe kanë bukurinë shumë. O problem me gjithë si bukuri e delmes. Edhe në racë shumë e gjonë, është interesant. Edhe për kingjë janë shumë të fortë. Nuk vun, nuk vun me to se këto pinë vetë, kingjat.